Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Dyplus2. Në këtë video do të shohim se si mund të përfitojmë funksionet trigonometrike nga njëri tjetri dhe do të përdorim këto 4 mijëta. Do të përdorim këto 4 grafik, për grafikun e parë, grafikun e dytë, grafikun e tretë, tre funksione dhe tre këndë shikëndrejt. Te grafiku i parë kemi treguar kur sinusi është pozitiv dhe kur sinusi është negativ, tek i dytë kur kosinusi është pozitiv dhe kur kosinusi është negativ, tek i tretë kemi bërë një tangjent për tangjentin, mesa tek i katërt kemi vizatuar një trekëndë shkëndrejt. Fillojmë tani me të parën. Duam të gjejmë po marrim një këndë alfa nga 0 në pikën dytë. Kështu do të diskutojmë. Do të gjejmë si është sinusi i minus alfës në lidhje me sinusin e alfës. Tani alfa është një këndë që ndodhet nga 0 në pikën dytë. Prandaj alfa do ishte një këndë që do ndodhej në kuadrantin e parë. Minus alfa do ndodhej në kuadrantin e katërt. Pra në qëse kjo, sepse ku kemi folur për rrethin trigonometrik, kemi folur që drejtimi kundëroror merë drejtimi i fillimit të çdo këndë, ndërsa drejtimi i nasjellit është minus atë këndë. Kështu në qëse kjo këndi këtu do ishte 30 gradë, kjo këndi këtu do ishte minus 30 gradë. Tani, në kuadrantin e parë sinusi ka vlerë pozitive, ndërsa në kuadrantin e dytë e katërt sinusi ka vlerë negative. Andaj themi që sinusi minus alfës është minus sinus alfa. Janë shumë për të mbajtë mend, prandaj duhet që të përdorim analogjinë. Plotësojmë edhe për kosinusin. Sa është kosinusi minus alfës? Shohim. Qoftë alfa, duke ditur që ndodhet në kuadrantin e parë, do ndodhet këtu. Minus alfa do ndodhet këtu poshtë. Por kosinusi, si në kuadrantin e parë, si në kuadrantin e katërt, është pozitiv. Kjo sjell që kosinusi minus alfës ose sinus alfa. Tani, shohim pak të trekëndë shikëndrejt. Sa është sinusi 90 minus alfës? Në trekëndë shikëndrejt që sinusi 90 minus alfës është raporti i katetit përballë për mbi hipotenuzë. Atë sinusi 90 minus alfës është bënda e C. Po sa është kosinusi alfës? Është sërish bënda e C. Po ndaj shohim që kur kemi sinusin e një këndi 90 minus alfa, në temi që e është sa kosinus alfa. Po kur kemi kosinusin e një këndi 90 minus alfa? Sa është kosinusi në këndin 90 minus alfa? E gjelë, kosinusi në 90 minus alfës është andaj C. Sa është sinusi alfës? është andaj C. Pra ndaj të emre dhe kosinusi në 90 minus alfës është sa sinus alfa. Të një zakonisht, në njëra se si një të nështë. Sa e kur ka 90 gradë dhe 270 gradë, funksionin nga sinusu të akthejnë kosinus, pra nga sinus e këthejnë kosinus. Qëse e kam kosinus, dhe këthejmë sinus. Qëse e kam tangent, e këthejmë kotangent. Qëse e kam kotangent, e këthejmë tangent. Pra, në qëse do të gjeni lidhjen, sinusin 90 minus alfës, në lidhja me kosinusin, ose në qëse do dalë sinusit, ose në qëse do dalë, në bani më të të. Ku keni 90 grad dhe 270 grad, do ndryshojë nga sinus në kosinus, nga kosinus në sinus, nga tangent në kotangent. Ja e shojë. Sinusi 90 minus alfa, s'na doli sa kosinus alfa? Po, sepse këtu brenda e kishim 90. Po kosinusi 90 minus alfa, s'na doli sa sinus alfa? Po, sepse këtu brenda e kishim 90 grad. Dhe kur t'kim 180 grad dhe 360 grad, do mbeten si qam, pra sinusi mbetet sinus. Edhe 0. Kosinusi mbetet kosinus. Tangenti mbetet kotangent, dhe kotangenti mbetet tangent. Gjaja vetme që mbetet pasaj është për të përcaktuar shenjën, qoftë do dalë pozitive ose negative. Për shembull, sinusi i 90 minus alfa, kur alfa është kënd ndërmjet 0 ose 90 gradës, pra nëse do ndodhej sërish këtu, 90, u lidhë një kënd që është më i vogël se 90, do ndodhej sërish në kuadrantin e parë. Por në kuadrantin e parë ne dimë që kosinusi është pozitiv, prandaj është një shenjë pozitive. Kosinusi 90 minus alfa do të ndodheshin këtu. Ishin një këndë të vogël se 90, do ndodhen sërish në kuadrantin e parë. Në kuadrantin e parë sinusi më vlerë pozitive, ndaj kosinusi 90 minus alfës është sa sinus alfa. Tani vazhdojmë me plotësimin. Po marrim sinusin e 180 minus alfa. Si u thash, kur kemi 180, 360 ose 0 që nuk përdoret, mbetet siç është. Pra mbetet sinus alfa. Tani ajo që mbetet përcaktohet në shenja.
Si nuk se 180, në sarqas në ndodhemi këtu, këtu është 180. I që i kënë në të vogël se në të vidë, ndodhem diku në kuadrantin e dytë. Dhe në që si do ndodheshe në kuadrantin e dytë, nga sinus kemi në sinus. Sinus në kuadrantin e dytë, që faqe i kam ka shenë pozitive, pra sinus në 180 në sarqas, është plus sinus alfa. Kalem të kosinusin. Kosinusin 180 minus alfas. 180 në ndodhet këtu. I që i kënë në të vogël se në të vidë, ndodhemi në kuadrantin e dytë. Në kuadrantin e dytë, kosinusi ka vlerë negative. Të sjetë që kosinusi 180 minus alfas, është minus kosinus alfa. Betet kosinus sepse 180, shenja negative sepse ndodhe në kuadrantin e dytë. Kalem të tej. Sinusi i 270 minus alfas. Si u tash, u kemi në dhjetë 270. Nga sinus të abim kosinus alfa. Tani do të përcaktojmë shenjën. 270 gradë ndodhe këtu. Tani, duke ishë një këndë, më të vogël se sa 90 gradë, të ndodhesh këtu. Sinusi, kosinusi, në kuadrantin e tretë, çfarë e shohim këtu? Kosinusi në kuadrantin e tretë, çfarë shenjë ka negativa? Atëherë sinusi 270 minus alfas është minus kosinus alfa. Kalojmë tani te kosinusi. Kosinusi 270 minus alfas. Kemi 270, nga kosinusi ka kthejmë sinus alfa. Tani mbetet për zaktën shenjën. 270 ndodhe këtu, ishë një këndë, në ndodhe në kuadrantin e tretë. Sinusi, në kuadrantin e tretë, qëfar shenjë ka negativa, është minus sinus alfa. Kalem tani dhe të 360 gradë. Sinusi 360 gradë, minus alfa. Edhe një për përsis, ku kemi 180 dhe 360 e lëmë si qështë. Pa këtë dhe në dalë sinus alfa. Tani për cakë të më shenjë, 360 gradë ndodhe këtu. Ishi një këndë, më të vogël se në 10 gradë, ndodhe në kuadratin e 4. Por sinusi në kuadratin e 4, qëfar shenjë ka negative? Kështë që sinusi 360 minus alfa, është minus sinus alfa. Kalëm tani të kosinusi. Kosinusi i 360 gradë minus alfa. Kemi 360, e lëmë kosinus alfa. Shojmë tani, 360 gradë ndodhe këtu. Ishi një këndë që është alfa, të ndodhe në kuadrantin e 4, kosinusin kuadrantin e 4 është pozitiv, e shtëm shenjë pozitive. Pra edhe një përpërsis, janë shumë për të mbajtur mend, nuk kemi mundësi që të mbajmë mend, as kush nuk ka mundësi që të mbajmë mend, kaq shumë identitete. Pra ajo çfarë bëjmë është krijojmë analogji. Përpërsisë edhe një herë, 90 dhe 270 i ndryshojmë, 180 dhe 360 i lëmë siç janë, dhe pastaj përcaktojmë shenjën duke u marrë me kuadrantet. Tani i bëmë me shenjë sinus minus alfa, 90 minus alfa, do të bëmë me plus, pra sinus 90 plus alfa, 180 plus alfa, dhe kështu me radhë.